kemi pritur të bëj në seancën publike dëgjimore regjistrimi i kësaj partie. Në atë seancë është marrë në shqyrtim dokumentacioni, jemi parashikuar si palë përfaqësuese nga komisioneri, jemi dëgjuar, kemi paraqitur të gjitha provat, kemi bërë gjitha relatimet e nevojshme, jemi përgjigjur të gjitha pyetjeve dhe gjatë relatimit dhe gjatë vendimit kemi ngelur të shtangur pasi komisioneri në vetvetet në zbatim të rolit dhe funksionit që i ka ngarkuar kushtetuta dhe kodi zgjedhor, ka kaluar dhe ka bërë rolin e një gjykate do të thoja dhe jo të mbante vijën dhe qëndrimin e tij në lidhje me regjistrimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë të përfaqësuar nga kryetari i saj Sali Berisha. Pse e them këtë të nderuar? Gjatë gjithë debatit apo gjithë arsyetimit të vendimit kemi parë që aty është arsyetuar dhe janë diskutuar dokumentacione të cilat ne nuk i kemi paraqitur, disa dokumentacione të ardhura nga imburim tjetër, dhe mbi bazën e atyre dokumentacioneve që unë do të thoja dhe do të kërkoja dhe vëmendjen tuaj gjatë shqyrtimit, që dhe ju, ashtu si dhe komisioneri, keni të bëni me dokumentacione që nuk kanë vlerë ligjore apo nuk janë të kërkuara në formë sipas formës së përcaktuara nga ligjet. Komisioneri aty ka diskutuar mbi disa vërtetime, ka diskutuar mbi disa autorizime dhe mbi këtë ka ngritur gjithë logjikën e tij ku ka bërë përjashtimin e Partisë Demokratike duke mos marrë fare në konsiderat dokumentacionin e paraqitur në bazë të ligjit nga si nga ana formale, si nga ana përmbajtësore, nuk e ka marrë fare në shqyrtim dhe ka na shkaluar për të bërë regjistrimin e Partisë Demokratike. Ne jemi të bindur që po t'i referoj atij dokumentacioni që ne kemi dorëzuar dhe po të bënde pak edhe hetim në rastin konkret që komisioneri e ka kompetencë të bëjë hetim mbi fakte dhe mbi dokumentat që janë paraqitur, ne jemi të bindur që sot Partia Demokratike me kërkues Sali Berishën do të ishte regjistruar si parti politike apo si subjekt zgjedhor në zgjedhjet për zgjedhjen e organeve të qeverisë zgjedhore të 14 maj të vitit 2023. Kështu që duke anashkaluar një dokumentacion të sakt, të plot, të ardhur me siburim dhe me legitimitet nga antarësia, se në fund të fundit partit politike përveç se kushteve që përcaktojnë ligjit, kushti themelor që duhet të kenë është ai i antarësisë. Dhe është antarësia ajo e cila vendos për formimin e një partie politike, për krijimin e organeve dhe mandatimin e organeve drejtuese të saj, si dhe për përzierjen e kryetarit të saj, të cilat ne të gjitha këto i përmbushnim dhe ja kemi dërguar komisionerit për vendim. Pak a shumë për para komisionerit kemi parashtruar ashtu si çdo doja dhe jam i detyruar, ndoshta duke shkelur pak edhe ekonomin e kohës të nderuar, pasi dhe ju keni të, si organ jeni kuazi gjukat dhe detyrojmë që tua parashtroj dhe juve pavarësisht se i parashtrova atje dhe nuk u mor asnjë gjë parasysh. Partia Demokratike e Shqipërisë nderuar është formuar në dhjetor të vitit 90. Akte të cilat janë administruar në kohën përkatëse në Ministrinë e Drejtësisë, po është një parti politike me antarësi të gjerë, është partia politike më e madhe e opozitës aktualisht, është një parti politike që ka funksionuar prej 32 vjetësh, si mbas gjithë normave që normojnë jetën e një partije politike. Vendimet e fundit në djenin ton janë të regjistruara në gjykatë, të në rrethi gjysor të Tiranë që mbajt regjistri partisë politike të Shqipërisë, dhe nga regjistrimi i fundit deri më sot që ne po flasim, ka ndodhur disa zhvillime në lidhjen në Partinë Demokratike, zhvillime të cilat janë të njohura botërisht dhe publikisht nga gjithë opinioni si brenda ashtu dhe jashtë, ashtu siç jeni dhe ju të njohur si qytetar të Republikës me zhvillimet që kanë ndodhur brenda Partisë Demokratike. Zhvillime të cilat janë paraqitur në rrethin gjyqësor të Tiranë dhe janë zhvillime
Brenda kuadrit ligjor dhe janë të regjistrueshme. Do që do thotë, janë akorde të regjistrueshme. Por ende nuk kemi një formalizim të tyre për shkak të proceseve